një mbrëmje artistike e shkrirë në strofullun e vetë mbreslanse, që vjen nga një ego kapriqoze, ku përpin gjakra të kuqë rreth një cope mbreslanse. Të tjerë duan të vjedhin bukurin dhe të fshehin dukurin e saj që brishtëzohet në folen e me mecllëkut. Juftoj dhe juftoj bashkë me mua të hajmë epshin dredharak artues në këtë hyrje të lirë. Kërcimi për para se të jetë art është jetë. Mbi të gjitha i ka vlerë kulturore dhe artistike. Në përmjet kërcimit ne kuptojmë shumë detaje. Lindjen, vdekjen, gëzimin, lumturin, martesën, dashurin, luftën, e tjerë. A i është një vendpritari që rrjet nga vetvetja dhe nga dëshira për të shprehur bontët e brëndshme me lëvizje të ndryshme ekspresive. Vlen të përmendet se kërcimi modern ka sjellë shumë risi në formën e tij strukturale nëpërmjet lëvizjeve të veçanta dhe dëshirën për të lëvizur trupin në forma të ndryshme. Me lindjen e kërcimit modern është vënë re frymëzimi i veçantë i të gjithë balerinëve dhe dëshira e përbashkët për të shprehur dhe për të formosur drejtime të ndryshme lëvizjesh. E gjithë kjo dëshirë ka qenë për të lëvizur nga skemat e pandryshueshme dhe statike të baletit klasik. Pra, kjo është një teori shumë e gjerë, të cilën e bën në mënyrë shumë artistike. Kërcimi modern eksploron nuancat të ndryshme ndërmjet stileve të kërcimit dhe përpiqet të përcaktojë se pse llojet e kërcimeve janë të ndryshme në llojin e tyre. Të ndërtosh një ekuilibër ndërmjet marrëdhënies pedagog-student në një ambient profesional artistik është hap i parë që duhet hedhur për të zotruar sa më mirë procesin e trajnimit. Marrëdhënia pedagog-student duhet të jetë një partneritet i barabartë dhe reciprok, për sa i përket përgjegjësisë, për të njohur në detaje, si edhe për të përmbushur të gjitha pikat e mirëkuptimit në tërësi. Pedagogët nuk përcjellin vetëm njohuri teknike në kërcimin modern, por edhe argëtim me një profesionalizëm të plot. Njëkohësisht, në përgjegjësi, pedagogët përcjellin edhe ndjeshmërinë e tyre artistike, me qëllim që t'i lehtësojnë aftësitë e studentëve për të kuptuar dhe për t'i përvetësuar ato. Dashuria, dëshira, entuziazmi, dëshira për kërcimin dhe artin japin shtysa pozitive për progres dhe inkurajim për ato që ke ende nevojë për t'u perfeksionuar. Në përgjithësi, pedagogu duhet të ketë parasysh se përveç mësimit që jep, ai duhet edhe t'i ekspozojë studentit forma të rafinuara të kërcimit me shpreh artistike dhe ta drejtojë atë për t'u matur me cilësitë e vështirësive që mund të ndesh gjatë teknikës së kërcimit modern. Le të jemi të tillë. Le ta shtym veten tonë drejt asaj që quhet e bukur, drejt jetës, drejt artit, drejt estetikës shpirtërore, mendore, të asaj që quhet e shenjtë. Të dashur zonja dhe zotrinj, mirë se keni ardhur, miq e dashamirës. Ju ftoj të ndiqni sot mbrëmjen e shenjtë artistike Rio de Academy Show Dance, provim nga studentët e kursit të dytë dhe të tretë në kërcimin modern. Shijoni këto performanca të ndërthurura nga koreografia Dr. Riselda Sejdia. Mbrëmje të këndshme. I got a lot of love.
checks like I'm homeless. Rap 4G with 4G and best. Capture your bounty like Elliot Ness. Yes, bless you if you represent the food, but I hex you. But see, which is true if you do do voodoo. I can do what you do. Easy, believe me. Fucking niggas give me heebie-jeebies. So why you imitating Al Capone? I be Nina Simone and defecating on your microphone. Like Elliot Ness, yes. Bless you if you.